Fillimisht për vajza është pak më vështirë, mirë po me kalimin e kohës shumë shpejt ato kyçen në radhë të çekës barabar me meshkuj, dhe nuk kanë nevojë të aq fort kohë që të përgatiten dhe të fitojnë aftësi ushtarake sikurse se meshkujt tjerë që gjenden qënd nga radhë para të luftës në Kosovë. Po, që do zoti jetë jam gjallë, pas ditët të çlirimit, mendoj me studiu, që kërë normal me fillu jetën, si që do hiri i botës, edhe kështë.